Një 60-vjeçar nga rrethi i Beratit ka gjetur vdekjen në një aksident rrugor pas ditën e djeshme dhe policia e këtij qyteti ka shoqëruar në komisariat Sejfulla Miftarin si autor të dyshuar të ngjarjes. Burime që citohen nga vendi i ngjarjes thanë se aksidenti ndodhi në orën 18:30 të ditës së djeshme në rrugën kombëtare Berat-Lushnjë në afërsi të fshatit Poshnjë. Humoristi i njohur Beratas ishte duke përshkuar këtë aks rrugor ndërsa drejtonte automjetin e tij të tipit Benz Mercedes. Burimet e policisë rrugore të Beratit thanë se ndërkohë në këtë aks rrugor po ecte hipur mbi një biçikletë 60-vjeçari Minella Kumaraku, banues në fshatin Poshnjë. Si pasojë përplasjes me automjetin, viktima ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Policia nuk ka saktuar se nëse ndaj Sejfulla Miftari do të merret masa e ndalimit apo e arrestit.